Disa prej ngjarjeve kryesore në arenën ndërkombëtare të ditëve të fundit do t'i diskutojmë në këto momente në një intervistë me zotin Dritan Demira, ish ministri i brendshëm. Zoti Demira, mirëmbrëma, faleminderit që jeni në A2CNN. Mersi. Fillimisht do ta nisim me lajmin që vjen nga Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara, ku është miratuar rezoluta për gjenocidin në Srebrenicë. Zoti Demira, pse është i rëndësishëm kjo rezolutë pikërisht tani, gati 29 vite pas masakrës së Srebrenicës? Unë gjykoj që është i rëndësishëm jo vetëm se është mas 29 viteve, por duke marrë në konsiderat edhe situatën gjeopolitike të rajonit dhe të Evropës. Është e rëndësishme sepse më në fund, Këshilli i Sigurimit të Organizatës Kombeve të Bashkuara njohi një gjenocid i cili duhej njoftur shumë kohë më parë. Dhe kjo besoj që vjen edhe në linjën edhe për ta kundërshtuar të gjithë politikën që po ndjek Serbia në bashkëpunim me Dodik, pra Republikën me leadershipin e politikës me leadershipin e politikës Republikës Srpska, e cila është krejtësisht në linjë me linjën dhe politikën e jashtme të Federatës Ruse. Pra në të gjitha këto muaj kemi folë në studio të ju, dhe në studio të tjera, kemi parë që politika dhe retorika e të dy presidentëve ka qenë një retorik destabilizuese. Më në fund, Organizata e Kombeve të Bashkuara vlerësoi si genocid vrasjen e 8000 civilve. Dhe duhet mos harrojmë që vrasja e 8000 civilve ka qenë një vrasje e organizuar dhe vinte, kishte për masat më të mëdha pas Holokaustit gjatë luftës së dytë botërore. Po, por çështja se cila do të jenë pasoja tani. Milorad Dodik e kishte paralajmëruar dhe kishte kërcënuar se nëse një gjë e tillë do ndodhte, atëherë kjo do të shkaktonte ndarjen e Bosnjës. Republika Srpska do t'i bashkohej Serbisë, madje, me sa duket që nga sot e ka nisur një hap të tillë, ju kujtoi zoti Demiraj që në 30 ditët e ardhshme qeveria e Republikës Srpska do të krijojë një marrëveshje që do t'i dërgohet entiteti tjetër të Bosnjës, Federatës së Bosnjës dhe Hercegovinës për ndarje paqësore. A do të shkakton të kjo trazira në rajon? Pa diskutim që do të shkakton të trazira, por unë besoj që presioni ndaj Vučićit, se kjo është, leta themi haptazi këtu në studio, kjo është një marveshje, kjo është një plan i Vučićit, nuk është i Dodikut. Gjdo gjë bëtë në bashkëpunim me Vučićin, në atë që njifet si boda sërbe, pra zgjerimin e influencës, fillimisht në Republikën Srpska, pastaj në Malin e Zi, ne po shikojmë dhe po ndjekim me vëmendje shqetësuese, me vëmendje të madhe, por dhe me shqetësim, situatën politike në Malin e Zi, që tashmë për disa vitesh është vend antar i NATO-s. Në të njëjtën kohë edhe zgjedhjet e fundit në Maqedoninë e Veriut tregojnë një rritje të influencës së Serbisë në Ballkanin Perëndimor, pra unë gjykoj që në qofë se Dodiku do të marrë këtë vendim, dhe sigurisht kjo është vendim që e merë Vučići, ka ardhë momenti, ka ardhë koha përfundimisht që Vučići dhe qeveria ti të sankcionot, dhe unë gjykoj që Vučići gjdo gjë mund tjetë, për budala nuk është, e njefë mirë politikën e jashtme, dhe do të regot shumë i kujdeshëm pasi i ka marrë të gjitha prej lejmërimet, në rrasë do të ndërmarrë këtë veprimë.